Qof lëvduar Jezu Krishti për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku Engjëllin e TENZOT dhe Orën e Mesme. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Engjëlli i Zotit ju falë Zojes Mari. E ju ngjizi për virty të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Ja shërbëtoria hyjit, u bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Maria, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. E fjala u bën njeri, e banoi ndër ne. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes sonë. Amen. Lutu për ne e shenjtja nëna e hyjit. Të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin tonë, që sikur se në lajmërimin e engjëllit, na zbulove mishrimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqë të ti, në odhiq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Themi një atyn dhe të falemi Mari për shpirtrat e purgatorve. Atyn që e në qelu shenjtrofte e mryt, artë mbretëria jote u bë vullnesa jote si në qelu ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme na e jepsot, na i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes sonë. Amen. Jepo, o Zot, pushimin e pasosur, dhe ishtë nëri drita e pambaruar, pushofshin e pace. Amen. Engjëlli i Zotit, që i rujtarim, pasi hyj për mëshirë të vetë, më kalën në mbrojtjën tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues, tani po vazhdojmë me lutjen e orës së mesme. Sot është shtunë dhe jemi në javën e 17 gjatë vitit liturgjik, kurse psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hymë e janë ndim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Aleluja. Himni orës së gjashtë. Mbreti fort hy i vërtet, që sundon të gjitha sendet, me ndriçim pajis mëngjesin dhe me zjarr shkëlqen mesditën. Shuaj i flakët e shamatave, lakë zjarrin e dëmprurësve, jepu trupave shërimin dhe të vërtetën paqe zemrave. Bëjo atër drejtësi dhe t'i birë baras me Atin, bashk me shpirtin ngushëllimtar që mbretronin ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Më prio Zot udhës urdhrimeve të tua. Psalmi 119, pjesa 5. Ma trego Zot udhën e ligjeve të tua, dhe unë do ta mbaj gjithmonë. Më jep kuptim që ta mbaj ligjin tënd, e do ta zbatoj me gjithë zemrën time. Më pri udhës urdhrimeve të tua, sepse në të e kam kënaqjen time. Prire zemrën time drejt urdhrimeve të tua, e jo drejt lakmimit të pasuris. Largoj sytë e mi të mos e shojnë kotsin, më përtri në udhën tënde. Plotsoja shërptori tënd premtimin tënd, qua dhe atyre që të druajnë. Më shpëton nga qënderimi që aq fort i trembëm,
sepse gjyqjet e tua janë të mrekullueshme. O, sa fort i dua urdhërimet të tua, më përtri në drejtsinë tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Më pri, o Zot, udhës urdhërimeve të tua. Antifona 2. Kush e kërkon Zotin, do të ketë çdo të mirë. Psalmi 34. Zoti është shpëtimi të drejtëve. Për herë do ta bekoj Zotin. Në gojën time për herë lavde i ti. Shpirti i mburret në Zotin, le të dëgjojnë të përvujtët e le të gëzohen. Bashkë me mua jepni lavdi Zotit, le ta lartësojmë së bashku emrin e tij. E kërkova Zotin, ai më dëgjoi, edhe më çliroi nga çdo frikë që pata. Shikojeni atë e do të ndriçoheni. Fytyra juaj nuk do të turprohet. Ja, ky skamnore thiri në ndihmë e Zoti e dëgjoi dhe e shpëtoi nga të gjitha vuajtjet e tij. Engjëlli i Zotit ngre llogore rreth atyre që e kanë frikë dhe i shpëton. Sprovoni e shihni sa i mirë është Zoti. I lumi ai që shpreson në të. Nderojeni Zotin ju shenjtërit e tij. Su mungon gjatë atyre që e druajnë. Pasanikët u varfruan dhe patën uri. Ata që kërkojnë Zotin do të kenë çdo të mirë. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Kush e kërkon Zotin, do të ketë çdo të mirë. Antifona 3. Fytyra Zotit është mbi ata që kërkojnë paqen. Pjesa 2 e psalmit. E janë jo bie më dëgjoni, do t'ju amësoj frikën e Zotit. A dëshiron jetën o njeri? A dëshiron ditë shumë ta për të gëzuar të mirat? Rrudhë gjuhën tënde prej së keqës, gojën tënde prej fjaleve gënjështare. Ikë prej së keqës e bëjtë të mirën, kërkoje paqen e ndiqë atë. Sytë të Zotit këqyrin të drejtët, veshët e ti u adëgjojnë o fshamat. Fytyra Zotit është kundër bakçive, për ta zhdukur prej dheut kujtimin e tyre. Klithin të drejtët, Zoti i dëgjon, i liron prej të gjitha vështirësive të tyre. Zoti është në gjatë atyre që pendohen me zemër, i shpëton shpirt për grirët. Sa do të vështira të keti drejti, prej të gjithave do të shpëtoj Zoti. Zoti ruan eshtrat e tyre, asnjë prej tyre nuk do të thyhet. E keqja vet do të vras pa keqin, e do të paguajnë ata që e urejnë të drejtin. Zoti e shpaguan shpirtin e shërbëtoreve të vetë. Nuk do të ndëshkohen ata që shpresojnë në të. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Fytyra e Zotit është mbi ata që e kërkojnë paqen. Leximi i shkurtër i orës së 6, marr nga libri i Jeremis profet kapitulli 17, rreth 7-9 deri në 10. Më dinake se çdo gjë tjetër është zemra e pashërueshme. Kush është ai që mund ta njoh? Unë sot i shqyrtoj zemrën, sprovoj veshkat, i jap secilit sipas sjelljes së tij, sipas fryteve të veprave të tija. Mi falë, o Zot, mëkatet e mia të fsheta. Dhe shpëtoje shërbëtorin tënd prej krenaris. Të lutemi, o Zot, zjarë dashurie, na dhuro flakën e shpirtit tënd, që të duam ty mbi çdo gjë dhe vëllëzrit tan me dashurin tënde. Në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.